Kryetari i Partisë Demokratike Dega Pogadec, Genti Çela, i cili prej fillimit fushatës elektorale ka qenë në mbështetje të kandidatit të primareve, Zenit Olloxhina, bën një mbledhje të gjendjes aktuale. Dy ditë para zgjedhjeve, Çela thotë se Olloxhina është kandidati i duhur për të qenë qytetari i parë i Pogradecit dhe ka dy fjalë për kandidatin kundërshtar. Deri tani kemi prekur çdo territor të bashkisë Pogradecit, në çdo lagje të qytetit, në çdo fshat, çdo njësi administrative. Dhe kemi parë një mes i pritje dhe të gjithë banorëve të Pogradecit për të kryer më në fund një ndryshim të merituar për këtë bashki, një ndryshim i cili do të cilë vëmendje më të theksuar për qytetin, do të cilë vëmendje më të madhe për fshatin, i cili në gjithë të vitin fakt fatkeqësisht ka qenë krejtësisht i harruar, fshat trat rrugët e tyre janë në gjendje mirane, në gjendje mesjete dhe absolutisht pas 14 majit vëmendja do të kthehet në mënyrë të menjëhershme tek këto zona. Projektet të Pogradecit të cilat janë premtuar, por që edhe pse pas 10 vitesh në pushtet të kryetarit aktual bashkisë vazhdojnë dhe flasim me do të, pra në formë në imprimtimi, koha ka kaluar, koha i ka mbaruar dhe në 14 maj, me vullnetin e lirë të pogradecarve, është detyruar të liroj bashkinë në Pogradecit. Përgjatë fushatës elektorale, kryetari i Partisë Demokratike Genti Çela dhe kryetari i Partisë së Lirisë Gentian Çala kanë bërë takime në çdo fshat dhe lagje të Pogradecit, nga ku kanë dhënë dhe premtimet.